rolin e presidentës dhe flet në emën të parës së shtetit sa i përket mos dekretimit ose dekretimit krye prokurorit shtetit. Në fakt, Kreçka e karakterizon qeverinë janë pikrisht të deklaratat publike për t'i dhënë zë përpjekjeve që janë në luftim të korupcionit. Po i referohem ndoshta adresimit të kryeministrit në kohën kur prokuroria speciale arreston kryeshefin e Kekut dhe deklaratat e tij edhe brenda kuvendit të Kosovës për çështjen e kryeprokurorit, ku ai natyrisht e merr rolin e presidentës dhe flet në emën të parës së shtetit sa i përket mos dekretimit ose dekretimit të kryeprokurorit të shtetit, thotë që i njëjti nuk është i pranuar, Lerimi Sufaj nuk është i pranuar, as për mua nuk është i pranuar, as për kryetarin e kuvendit, dhe është i papranueshëm edhe për presidentin e shtetit. Pra, ky njeri thot po dëshiron të bëhet kryeprokuror e nuk mund të bëhet sepse këtu ka edhe republik, këtu ka edhe popull, kështu e thot Albin Kurti në kuvend. Dhe na tash flasim për shpërfaqjen më të madhe të një kryeministri dhe për përgjigjen për martik, përgjigje mos dekretimit të njëjtit nga presidentja. Kemi pas para dy javëve një përpjekje të Komisionit për Legislacion për ta trajtuar si pikë të rendit ditës çështjen e mos dekretimit të Lerimi Sufajt nga zonja Osmani. Asnjëherë nuk e kam taku, as nuk kam ndonjë raport me zotin Sufaj, por fakti që një institucion kaq i rëndësishëm ka mbet kaq kohë të gjatë pa një përgjigje, dhe në fund kemi një harmonizim të plot të asaj që e tha Albin Kurti në kuvend me përgjigjen nga zonja Osmani, mu më këthen tek Martin Berishaj. Kur është diskutu brenda kuvendit Kosovës për çështjen e skandalit Martin Berishaj, kanë qenë njëjtit zyrtar të lartë të shtetit, prej presidentës, prej kryeministrit, prej ministrës së drejtësisë, prej ministrës së jashtme, një aparati tonë shtetënor, cilët asë nuk e kanë pas një deklaratë të vetme publike për mi hapë rrugë institucioneve drejtësisë ta kryjnë punën e vetë. Në base mund tjetë fari pa fajshëm, por një kura jem të institucioneve tona cilat janë të tirura për me kry punën e vetë, që tjenë ta kryjnë punën e tyre dherin fond. Ne kemi pa përqmim të kryeministri, të tëtë, për persona ata apostrofuar cilat nuk kanë qenë të pranuar për të. Dhe për çka po flasim nisot? Ne po flasim konkretisht për kapje, për pjekje, për me kapë komplet këshillin prokurorial, ato që e tha dhe që ndroni ma herët, dhe kjo zvaritje e këti procesi e përpjeket për të linqu figura, sepse kërkush ma mirë se vetë vendosja nuk i ka një los figura, kur asaj i kanë konvenu që ato figura mu bot të kontaminune në publik, në mënyrën që emri i përveqe më u lidh me Radoj Qiqin, qysh po ndodhë sot kemi pas deklarata së fundi së është liru Radoj Qiqi prej të njëjtit. Keni parasysh, për kush nuk fletë për zonjën Mimoza Kusari, Lila, kur ne i ndëgjojmë deklaratat e saj, bisedat e saj telefonike me Radoj Qiqin, këtojnë standarde dy feshta që i përdorë qeveria për proceset të cilat jenë jetike për vendin. Keni parasysh, sot na po flasim për këshillin prokurorial dhe për përpjekje tona si opozit për t'i siguru numrat në mënyrë që t'i drejtohemi institucionit të gjykatës kushtetuse për me marrë një përgjigje se a ka qenë në përputhje me kushtetutën mos dekretimi ose vonesa e presidentës në raport me përgjigjen se s'ka vendim aty, po në rast të përgjigje saj lidhur me çështjen e kryeprokurorit. Krejt partia që sot është në pushtet, brenda komisionit, kanë bërë përpjekje a ditë me thonë që kjo nuk është pjesë e rani ditës, që roli në si deputet nuk është rol që ne me umarë me këshillin, me gjykatën kushtetuse dhe me emrin e kryeprokurorit. I njëti emër, po e them, apostrofohet disa herë brenda kuvendit Kosovës dhe bëhet pjesë e diskutimit tonë, debatit tonë shoqënor, sepse po paralizohet funksionimi në institucioni kaq të rëndësishëm Kosovë, e sot deklarata, çka kemi pa, janë deklarata thjesht për mi përmbys rolet, për mi kap këshillin prokurorial, dhe për me ba natyrisht me shti nën komplet nën kompetencat, ose me thonë në fuqin e pushtetit, për me e pas edhe një mekanizëm ku ai vendosë kush është i mirë, kush është i pranueshëm, cili duhet me qeni përshtatshëm për kryeministrin, ma thunin cilin shtet demokratik e normal një kryeministër flet për emrin e kryeprokurorit se është i pranueshëm kjo se ai. A ndodhë në një shtet që kryeministri del edhe ja vlerësime për institucionet cilat janë të pavarura se ai plotson ose jo kriteret. S'po e paragjikoj emrin e zotit Lerimi Sufaj, po e thëmë për pjekja autoritare këti pushteti që
me kap se cilin segment edhe të institucioneve autonome, është e frikshme, kur nuk ka pas një përmbysje t'il, cilin ne e shojmë sot në vrashësin matë madhe, pa asnjë, me lecin matë madhe, pa e vra ndërgjegja fare pushtetin që sot po i merë në mbrojtje, ose po i linqan ato figura cilat nuk janë pranueshme për qeverisjen e vetëvendosjes.